Radio 1 sjell për ju Historinë në vargje nga Hafiz Ali Korça. Zelihas fytyra ju ndrua dhe plaka që e patritur filloi të helmohej. Nga harku i bukuris del shigjet e dashuris dhe ku ngulet lë vurat e shpon e bren ditë e natë. Dashurin Zelihaja e mbulonte nga dynjaja, e mbante pshehur në zemër dhe zbëzante trimja femër. Por që bën nga çdo që pallë, loti saj vinin vërdal. Nga zemra që i lukiste, me pajir, ah, kur thëriste, lëshon të tragë drejt qjellit, si re syt i zin të djelit. Kushta shikte atë tragë, zemre ti mbushej plagë. Venitur, verdhur fytyra, faqet e saj ngjyra, ngjyra. Lule buzës i që vyshkur, uj dhëmbëve që ndryshkur. Mere i vesh sa do që sfliste, kish një zjarë, po endiste. Gocat e palatit pan, sash si ish, Zelihan. Pse ri, thane hutuar, e turbul dhe mentuar. Njëra me tjetrën po flasin, por së mundjen si apikasin. Një tha ndofta sysh ka rënë, hutuar veten ka zënë. Një tha e kanë zëptuar, perit rje hutuar. Një e ka zënë magjia, para sësh ndërmënd peria. Një ndërandër mos ka parë, vashës e mitur e mbarë. Ndo një figurë të bukur dhe sakaq i është zhdukur. Se cila nga një gjengjiste me tahmin nga një gjefliste, por as njëra skudzonte, po lumbeshës t'i bëzonte. Ishte taja që kishë rritur, plake, vojtur, shumë e ditur. Fort e provueshme në jetë, në çdo pellk kishë ran vetë. Para çupës, ardh një natë, tha, o bi, jetë gjatë. Zemra tënde, mos më shoftë, buza tënde gas lëshoft. Pëllumbeshe mbretëris, mbretëreshe bukuris, që ditën që u linde bi, që zdinje as haj, as pi. Kërthizën e Zelihas e preu kjo shpatës e vdas, me myshk, me gjylp të lavë, prej sa ta me krejtë ndavë. Në djep të përkëdhelis, shpirti im të dhashësis, në atë dit jam këputur, jam djekur, rotull si flutur. Pas shërbimit jam kapitur, andej këndej kam trapitur. Ngrihëshe në këmbë rinja, flinje të rinja të brinja, edhe sot më këmbë bije, më ke si do që të vi. Qke në zemër, kalzoma, folë, qke, shpirtin gëzoma, prej kujt është ky meraku, mu venite, ç'është shkaku? Ç'është ky hëtim i shkret, si do një shkak do të ketë. Përse u fish këtë rëndafili, përse u vanit kandili, përse djeli s'po jep drit, përse hëna mbetën pit. Pa dyshim, e di mirë unë ty, të kanë gjarë një punë, kush e di se qysh ka rënë je goditur në një hënë. Veç kush është kalzom, bukuroshe biske njom, të jetën në qjellë për pjetë, ase në dhetat pjetë, në dore kam për të shtanë, veç më kalzohan, kur pa plakën që i zotohet, për halin e saj mendohet. Qeli gojen Zelihaja, ti të rdhinjë dertet e saja, shtë të themo taj e shkret, emri nuk ja di as vet. Një herë ëndër, me të parë, mendjen zemrën ma ka marë, si e pa plaka mentare, se kjo punë nuk ka qare. Filloj t'i jep këshilla që këto ëndra të tila, si janë gjë veç djallëzore, për të dhënë njeriu të zore. Zelihaja tha, qysh dreqi, të më shfaqet si me leqi. Plaka tha, kjo është hije, se njeriu në shtratë kur bije, që të mentohet shë në gjumë, më ka ngjarë mua shumë. Së më ka shkuar ndërmënd kur të siel ndërmënd do një burë.
Bij i tha nga mendja hiqe, s'është gjë kjo letër, digje. I tha, ta kisha në dorë, e ta bëzonja e gjorë. Freni nga dora më doli, më bëri robëve tullholi. Në zemër në ngusht të ti me fytyre ti shtruar njime, sa prishet prej gurit shkrimi, aq më shkullet mëntimi. E pa plaka që si ndezi, unë ngrit sa u qel mëngjezi. Shkoj në mbreti i qan halë, ja soli mëndjen vërdalë. E çdo të bënte i ati, kur e kish në dorë fati.